Një orë para fillimit të samitit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit dhe 3 orë para protestës së Partisë Demokratike, gjykata apelit do të shqyrtojë një prej çështjeve të debatuara që lidhet me konfliktin brenda Partisë Demokratike. Bëhet fjalë për kërkesën e Gazmend Bardhit me objekt bashkimin e vendimeve të dy kuvendeve, atë të 17 korrikut si dhe të 18 dhjetorit në një të vetëm. Krahas çështjes së bashkimit të dy kuvendeve, Alibej ka paraqitur dhe një ankimim kundër vendimit të datës 25 mars të gjykatës së Tiranës, që i dha Partinë Demokratike Sali Berishës duke i anjuar ndryshimet e bëra në statut nga Komisioni i Rithëmelimit. Përplasja mes demokratëve nuk duket vetëm në dyert të gjykatave për statusin dhe vulën, por edhe për prezencën e Partisë Demokratike në adresa zyrtare dhe në rrjetet sociale. Në një vëzhgim të kryer faqes zyrtare e Partisë Demokratike PD.kal, vijon të administron nga të besuarit Elulzim Bashës. Ky website nuk është i përditësuar me informacionet madje për të, kryetari PD-s rezulton të jetë ende Elulzim Basha. Faqja në Facebook e lidhur me webin PD.kal numëron plot 329.000 ndjekësa dhe duket se po mbahet edhe nën menaxhim nga ish-kryetari Basha, ku publikimet e tij të vetme janë ato të deputetëve të grupimit të tij. Në pamundësi për të rimarrë faqen zyrtare dhe rrjetet sociale të partisë, dhe grupimi Berisha ka hapur faqen e re, pdsh.al. Sipas përmbajtjes së këtij webi, kryetari i PD-s është Sali Berisha. Ndërkohë që faqja e Facebook-ut ku dërgon kjo adresë me rreth 9000 anëtar poston aktivitete dhe fjalime të grupimit kundërshtar me Bashën dhe mban emrin Partia Demokratike e Shqipërisë, Komisioni i Rithëmelimit.